Plas në program me Vlani Buth në cep të buzës Efin, Bledi acarohet keq. Në puntatën e dishme ka qenë takimi i Efit me Vlanit. Duket se takimi ka shkuar shumë mirë pasi gjërat u nisën me komplimente dhe fjalë të ëmbla. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kjo gjë i pëlqeu shumë Efit dhe bëri të ndihej mirë. Teksa bën veprime si lozonjare dhe përkëdhele, ajo mundua të shionte në maksimum takimin me Mevlanin. Afrimiteti ishte aq i afërt sa Mevlani e puth Efi në cep të buzës, ndërkohë që tetonte ta puthte tamam. Kjo gjë nuk i ka pëlqyer Bledit, i cili gjithashtu ka pasur shumë takime të afërta me Efin. Kjo madje ka sjellë dhe nervozizëm në studio. You